Mirëmbrëmje dhe mirë se erdhët në emisionin e radhës Oda e Lapit. Pra, si çdo shtunë edhe sonte, do të kalojmë çaste të këndshme dhe të mira, besoj se po. Për kënaqësinë e juaj, diasporës dhe të gjithëve që përcjellin këtë emision, sonte i musafiri kemi të nderuar nga Lapi, pra një grup që ka herë me vite tëra është i njoftur në treva shqiptare, e vetëm në Kosovë, po gjithë ka hyrë shqiptarët, e këta jonë nga Pakashtica, grupi malësorët. Faleminderit shumë që keni ardhur, na keni dërguar neve dhe valët e TV Lapit. E këta jonë Agim Aliu, Vafër Meje, Raif Aliu, Sokol Aliu, Arsim Alushi, Latif Aliu dhe Musafiri kemi Selatin Jasharin. Pra, Musafirin këtu, faleminderit shumë edhe njerë, fjallën ja kësha dhonë Agimit pak shkurtimisht, Agim. Për punën e juaj, për përgatitjet, për lëvizjet që në këtë kohë pandemie ka pas pengesa, koqa shumë, sigurisht e keni shfrytzuar rastin dikun aty këtu. Po, tek tuk. Po, urmani. Po, pikë së pari, ju përshëndes Bacigan, për ftesën që na keni bën. Faleminderit. Mirë se u gjetëm. Ne si grup, qyshte mas luftës, se kemë qenë 2-3 pjesë të mëhon, po tash jemi prej mas luftës, jemi zbashkët në 5-8 tësë. Që jemi prezent, punojmë nëse merëm bukur mirë kemi punë, me qenë se pandemija pak në ka... Pa, sigur pak ju ka lartë muhe, pa. Jo edhe ashtu krejtë sikur në ashtarë, sikur do tjera. Si popullorën, po, për shumë. Po, sikur popullorën. Pa. Kemi pas disa neja, i falenderoj gjithë ata që ne kanë ftue. E, dëmonë që na jena dëmë pa dashën... Vazhdojmë shtëtutje, mirë jena për momente, nuk jena dhe ashtu kretë ramë për to, kësë kërë... Suksese, ka erë këmë posë dëshirë, por kur thësha hosot, zikurisht edhe ju kënë punë, në një jeni të zonë për puna, a ditë kërë, që shtonë na kërë, kësë me që sot, pra, sonë të bashkini me ne dhe falinderit, vërtet se në këtë muzikë ka posë probleme gjatë tyne, gjatë ti viti, se plesë po thonë, mëri verë e vjetit, mësnarë shka hdera, mëjara, dhe, po. Në kanë dhimë të adi këta populore që kanë kënu se një me shkoj ceku, ko gja larë, 7-8.000 dhe 10.000 euro, mërë që në valojni, pa uze kam bo, po qa me bot, edhe në kanë dhimë të edhe grata, adi se një me edhe frizerkat, po edhe ato bëshin gati, e se në duke me punu 2-3 muaj, me oboshtiklat, e fustonat, e panxat, e me quë, me i pru, me i lona, aty taj me shku me i marë, kur gjuhi, po besoj që vinë edhe këto koha, sa hora, 2-3 vjetë, shlirohen edhe këta kënojnë. Shumë falinderit e njerë, pra, grupi Pakashtica, pra, malësorët nga Pakashtica, do t'jemi bashkëton të me tha urnane. Vjen gjeloj njo dhe Prishtina, Perizaj edhe Klina. E shtun kalo, zbashku do në rena. Oh,
Yeah.
Si gjithmonë pa kashtic. Ajni lofi, ja, falënderi shumë. Por e lofi ra pak për pandemina. Po, për pandemina. Unë vetë se posh një farve në njënë e kyshluti, ke thonë i dashur grip. E dim që je kësajde. Nera të rritë. Tu kisha lut vizaton a renë, familje, mëse lëk, kënë pa hi në odë në bërë. Renë, mëse lëk, kënë pra pa në ruë, se zoti peshi ka quë gjysën, një për gotit të 10%. Gra burra, qika, e qaka, firma, firmasha, qeveri, kret, polici, prokurori, qaka, Kosovë, zoti, peshi, ka suve. Jo, rabi, po t'lut në mëre grip, shko ren, vizitoj ka pak, hin mren, ardzoj ka pak, te din që zoti ne kem një, edhe dikush në prin. Po mërvesh ajo, po. Ta ne i lut me pse në ardzove. Gripi dashun, hupi dashnia jote, na Ves për t'lusëm, rrëdhe një mëtë më t'a gjysh kësajnë, plesët më si prek, astrit më si prek, ves hajnë në dëllëverzit, edhe qita që pëngojnë masanakave me pare. Kështu që pak e ves e luta gripin, atë se kështu më gëmuëzat, mua më ka nërua pak, po. A mua ka lajmërua pak, ha? Po, lajmërua pak, po. Oshtë interesant, sa ken këta gërbetësorë kësajnë, O, shkoj shumë kafe, u knasë shumë me ta. U knasë shumë me ta, tash... Da me thonë që s'ke kësaj dhe gripje. Po s'ke, e tash, mas i shku në ta, bade ova po shkojmë kafe, po s'po koku shnaj pa vu kafe. E me thotë, do të me thirë kamaririn, hajde, po s'diku na me thonë që ti paret. Para zotë, të lash agim. E, si sot po më kujtohet, thotë një, kur qeveritarët, Renca, na e patën hjek vizat, e kini pa, Mëtri, që niko, është ashtu, na e qenë vizat, e qohëm na me gro, me thmi, e për Serbia në Hungari, e dulëm pa viza, kush e pat fat, dulë, ja po, hojnë, punoj, u punësue, se na e patën hjes vizat, po, akceshën, po, po, reshën, aplauz, a e mirë, ki pa thonë, na, e këshim pa vetë mizën, kush reshë plak, ma shumë ti për ty, ki pa thonë njerëzit, se a ki pa, tonë të zonë, Këtëmurë se të i miza mrena, e neve Kosovë në ka mush miza, se mizën e njësin tonë me shuploka, dhe në re. Në përrem shuploka miza. A, po që për miza, a me detaj se ty, bëndi këna poshtë të viza, se di isha Allah. Rolofi për votime, ta shë shkoha, kur mrena dyjove, duhet të votojmë ato që ne në mërmenja. Nuk di që atë shumë vesh pe i mendje stem, po thome dhe pe i shokve, ju kësha lutë të gjithve. Për të votuar është nderë, është respekt,
Për me votue, do të me shku njëri mënyrë demokratike, mos me quë kur kush, po me shku vetë, mos me uzu kush, me thonë qitja këtia, atia, atia. Shko me shpirë qitja ati, se vërte ty ta mërmenja që na shtynë për para. A që ashtu a gima, ja që mës me zgotë shumë. Jo me venë. Jo që ti atina, jo mune të... A s'ka nevoj, mire ki, a s'ka nevoj me shku të tera me motë. Hiq, hiq, as letra. Kushtu të kena Kurzu, shko që ti... Dhe shko kushtu, ku të edhe në të këthehet. Pe, që e thëshin vjetë, kush i ka gotë ati mërë votat. Vërtet, njerëzit ta duhet me dalë, por të bime duhet me apelua që të nëjë votat, sigur shë interesit e partive. Por në fund, me gruën, me nonë, me motër, me gjithë familjarët, kur mu se ajmë përna, shukut, 10 votën aty ku janë mërmene, ajo është mënyra ma demokratike, ma njerëzore, ma patësore, s'ka nevoj mu fyë, mu shty. A që ashtu asë, o loj, ko za mirë pja si loj? Jo, ka za kam vjejnati, po vjejnati. Interesant, si vjetë o konë do të ftoft, a konë do të ditë? Pak. Shumë o konë ftoft, sa që o konë ftoft, sa që edhe ministri jashtëm, o him rana mundze se o mërdhike. Na të di asë kërë në kemë, dhe mësë, ty me kurse këmë ditë kërë në kemë minister. A mund të mëllon kërë ka him rana? Po, po, ministri jashtëm, mi kësës o him rana se ke ftoft, mundze, po, se ty po e qashtë. Ha dhe t'ingojmë edhe naj kongë, se në arsitën taj lofet pasha zotit. Taj do t'vesht i agimin, i asokolin, i ame forë. U gëzofshi. Yeah.
Yeah.
porcajon az veç başkimi. Yemek bit erman eşipe, da başkoy o şipli etnike. E bashkojmë. E jushurdhëm. E bashkojmë, ja na knasë gëzofshë bashkojmë shqiptin etnike. Rallofi, kjo konga e bashkojmë shqiptin etnike, po na vërtet jemi bashku ka herë me Shqiprim plan, po thëmë dur se mblurë atë po bashkojmë, po bashkë aty, edhe aty me konsen, edhe ato farë që rëzitet, po, mirë bolë. Ata dënë vezveres. Dimnit, se dimnit. Dimnit dhe dvitu nata. A po, djemë një shok kemë e vizituam lisenin e Batllavës. Falë zoti, mëro lovë, mëro men, fjallët e babgjyshit tem. Kur the ke mësu mërzit në qa vijen pej nalti? Qa vijen pej nalti, bova kja në gjatë luftë e zvijen bomba. Po ajo është luftë është, i shola se përjetojnë. Do të me pri që vijen? Por, qa vijen, a vijen breshe, na borë, a shi, kur the ke ti, shko për tuk, për në more mirë, zotit ndihmon. A bjesh i bova kja momentet ma kur ka nevojgje, si djema një men një vera, kun qa se thot, qa se edhe neve në sëske, u jam kënë zvëglu e qa tëre, se kënë gjaj gërë. Po rrudo paka. Rrudo. Po shku të murin. A po, pasha zdo të re këna post, një kolli, akur një madhë, u buquk, i vëqer, da i hipsha ka la, i vëqer, e ka pas, ditet kur, dojke me shmet du to ka, me volë shkojshin ato, e lëshoj zote si unë, po jo rëbesh, pak një herë, edhe gradualisht. Gradualisht e një shtatën, e po. E po, asë bukur, pepër e një erdhët mirat e, djekë që rrëm lisenin e Batllavës, asë bukur, asë ish mosh. Asë sa se pejsash më të bukur në Kosovë, në ashtë ako, si këmi vizituve, është vërtet, venin e pare, morëm me ujë dhe me natyre, me gjitha. Allah ose që asë burë... Masilapjan. Po, Allah ose që asë burë atë mirë, si e mu lindu... Po, për një në i kasua të. A, në i kasua të mirë, e po. E, interesant, shumë interesant është edhe në këtë ku, Raif. Edhe fjallët e urta ka njësë mu nërëzua në Kosovë. E dy fjallët urta ka njësë mu nërëzua më botë shtira. Së po gudzojë me i kalëzuhë bërë gjithë ku, se për rogë gjithë dikon. A njënë e kish pasit se ne kalëzojëm punën e një knuësi, po nuk e punë e knuësi që shitë pazorë. Po e se të njënë me shitë knuësi në pazorë, edhe shë otë të ngotë si që shijet mirë, sa që ka se dhëtë, për ajrë, ajrë pas, e mërë e qënë e premë, e zinë, kur e zinë. Ja njësin me ongërë s'kozi, a? Dhe të grusa qitë edhe ere, jep edhe 2-3 volë, jep. Sko që i antë, gjuja që anë, e vala. Po të nëzë, e mora vesh. Po, e, no, knusin edhe tash, kjo takon atjetrin, pazor. E, pazor, jo vënarshme. Tha, që shver ma shite, thot, knusin, thot, adi, ish plak, ish lodhë, thot, s'kemi mujtë, thot, adi, adi, as, shenja. As me kërku, hes, as me kërku, s'kena mujtë. Tha, une, që shë dite, tha, që është, knuës i plak, tha me dhëm, tha knuës me dhëm nuk shes, se s'ka knuës me dhëm. Tha s'ka, po me dhëm të mi, e to vasi ty bën kështë jetë shkohës, a di për njëshi, po, që ashtu. Edhe pulles e knuësit, kur ti lak, ka lë koha, po, adeja i knën, po, dikur, e lëshën, edhe mishi i shterët. Një plak ko ka kun shku në banesa, tash po shkojnë djelë të reja, hajde bab, dash më orë, mirë, mos dash, parkon ka të në rrisë aty sot pështoj që e valla edhe pëjdhjesu mozin, a zho, vesh me në kalëzuhet drejt, kush po të ngëmë mas shumë të në katin e nëndë në Prishtin, apo të goreja që i ka dhe në urë të adjelë të tha, me full po flasë me zemër, që me mguë, fise binila, për i zatë zotit, apo mgo lifti, ja në rrydhin tetin, tetin, thamë që, ja në rrydhin po drumë që, qaj, tha, esh, nera ju rrit, tha, tjetër kush, kush pasha, nera ju rrit, qatë, tha, shadjoll, koli, magor, të, na, si të dalë, tha, vesh më dhe, se tak,
Mira Jurita, ka pos drejt? Jo, plotësisht. A të prova? Jo, hezvalojnë. Pa shre zotin. Nëjse se. E ngujmë edhe në ikon. Po e ngujmë. E ngujmë. E ngujmë edhe në ikon. Hajde për arje shumë. Gatojnë edhe në një mushën pa sigarë. Ja, pa qysh, ja, qysh. Se dhe na kena një shpak më plok. A ju, pa shre zotin. Një ishi pra për zotin. Jo, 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 s'far, ju halosin këni bu ka 35 vjetë. Jo, jo. Thank you.
Kamenica. Alilo, ja fortja, na zakon e kemë me thonë Sabasit që, ma alilo dhe ja fortja, halo pa e pikë kafën. E po, një përshëndetje në katë shkon për diasporën e cila na përcjell me ondje çdo emision, sigurisht edhe në emisionet rregullta edhe në përmes Facebooku, shëndet gjithat mira, diasporë, mos o boni marak, me fitu fiton, aj që na ja dhonë votën, ato që na e domë edhe ju e doni. Këto që shtu shkojnë, sigurisht pa. Ne kemi edhe një shok Raif Borën në Suedi që përshëndes për zemërsisht, pro ma ka shkru një mesaj për një kong me kënu mirë, po ato kong të cilat ju i kërkoni vërtet se Raifin do të vjetë një ditë dhe Raifin do të jetë musafir e në kasë për kong të në hershit pak ma dzota kong ma, a? Po, po, sigurisht, po. Shumë falënderit të re. Një ore gjysë, një ore pa të vetë. E po, krejtë, sigurisht, po. E, pa nëllë, hes, po. Po, s'ka pa kuj me pi. O, po, ka pa kuj të nëshë. E, Raif Borën e përshëndesëm me familje në Suedi, pra, diasporë dhe juve. Na i kemë edhe sponsor të emisionit, e kemi autoservisin të Liku, për gjithë automjetët driton Latifi, si dhe Halim Latifi Boba i dritonit, e ka kamionin për bartjen e autove demolura. Dhe në Shqipni, më të prishkeri, vjen të amërë, ju rritë nera, falim derit, dritoni është një edhe Halimi jonë sponsor shumë serios të emisionit tim. Barnatorën Gendona dhe Loni Farm është mazister e krem bashota. E përshëndesim për zamërës është. Vëlloj, hisë të kësha përshëndetje, kje shokve së pësore, pa orë me kënu e s'ko. Është një këngëtori, mrekullueshëm, është farmacist, vërtet, për është do lavdat, të sene, falënderit shumë për përkrojën program. E kemi neuromediken, mjekësi, neurologjire, në gen, certifikata për shofer, për aeroplana, jo po, ultrazor, topedi, stomatologi, me staf të specialistave, doktor Shpend Hasoni dhe Bujar Jashori. Po, ne kemi një sender mjekësorën podijev që shumë njerëz nuk e din, ajo është me të gjitha kapacitetet që funksionon pra mu shërua këtu për pak dësë mundje. Gjithë ta që i përmene, ne më në grupit i përshëndirë. Shumë falinderit, respekt shumë. Kjo me kremi. E po, me krem, e krem. Bashota, no? A? E pse shotë, në fund bë a, po... Me ka bojt shotë atë këmë në ditë, më të që ka bojtë... Respekt shumë. Edhe kemi autolaker profi në Penu, një kushëri, i jam i është autolaker profesionist, po, Haki Podrisa, mishtorën të Albini dhe Fura Sofra 2. Këta jonë ata, ato biznese, këto jonë që një kohë të gjatë bashkë me mua, prej radiovizionit edhe këto në të vella, falimderit, me që nuk bënë me folë, se nashta është tepërve, është shumë interesant bizneset e lapit, patruh për krahje për media. Do të ta e bjen sponsorimin vetë atëherë kur i vyë që i prodhët që bapa, di ja peskavica, di me mështë dy vjetë. Se këshim pa vetë peshkun, ki pa blenë njone peshkun dugoj, edhe merë peshkun, e vetë thëtë po është zotin që akon deti. Thëtë valoj, zë di që një 7-8 vjetë më kanë zirë, thëtë jë mërë, jë mërë, më shkri, thëtë të mërë, kur të më shkri, shtë kanë zëj, adi? Do të thëtë, nuk po kërkojmë lëmosh pe firmave, por leta dinë se sponsorimi është element shumë në fuqi dhe ju të regon njerëzve prodhimet e juja, sukseset e juja që bënë i sa punëtori këni, ta na i sa i këni të regjistruëm, sa i këni në për firma, ta është po kërkoni për qeverisë Kosovës, ana, kur dolin punëtor pa regjistrim, pa
trost pa zujla la ves hajde 7-18 na 75-20, mirë po mos ke skuptoni kurzu, por filmat e podijevës janë në nivel për krahet medjava. Për program tam, slural, unë kam sponsor të mi edhe nga jashtë edhe këtu. Por, sa do kudo, si të vëllapi, për shembull është një media e re, një media me djem të ri, me staf të ri, por nuk ka përkrahje, pa përkrahje në qytetarëve, edhe të bizneseve, as media, as asfaltit shtruhet. Duhet, jo në ato porët që i bëm. Na shtetë e prova, nuk lypa, as nuk kërkova, veç në një rast për të regojnë, në Ferizaj jënë tri televizione. Kuvendi komunal i Ferizajt derin 30 mjerën vit, jep 12 muj, 20 edhe 12 mjerën, trijave. Do të cilë është me ngritun, i shkon dhe ju ndihmon, sepse aty janë djemë të ri, vajzat të reja, aty vjen gjithka, vjen libri, vjen intelektuali, vjen që për shemë zedet, për shdo nati kem, na kargjojmë, rrime, argjojmë, ka për njerëzit duhet aty para kamera, para, e atë e prova? Jo, fort me venjën, kritu që e thë me venjën. Lapionet, po thëmë për të nashta shkurt, që kë mu i shkurt të i shkurt. Po pa shumë shkurt. Ne i morsit, nashta rrukën e shkurt. Na mujna me zjedhë edhe në drenis me shku në Gjilan e në Dugazin me shku me marë sponsor. Edhe po garantoj, 10 vete të u shkrujmë në tjirat në hijat Kosovës, 20 kanë më lajmëru. Marë so, shqiptarion, shoki kemë këtë programe për cilin, por duhet pra komuna, po, pe i venit munis, pe i kuvendit komunal, me shku për biznese, kush për ju thot, jep një televizionit një mjera. A që ashtu ajo? Televizionet matë fuqishme nuk i ka një mjera. Mirë po niset pe i 150-200 që aty një sponsorim, edhe gradualisht 10-15 minimum, i kryem disa obligime, edhe kështu vala akum folë, akum bo bërlëg, ja, bërlëg e bëma, bashkë, a zotit, u gëzofshi. Ko ka kushty gjyshi me djelë, dhe qysh bre s'pujë vjemore, si une me këta djelë të ri, kem do djelë shumë simpatika, a thot, ves telefona, ves në që të farë, qysh pojë thëmë të kësojna teknologjisë të ri. Po po. A nolli na i ere pe teknologjisë të ri. Thot, gjysh a kjena e sa njipi, thot, jo s'kom mu. Thot, më vjekes gjysh po të mdoket e kjeni bateri këtu të nxitë. Tha vallohi, po tha që kjo teknologjiare, tha vështë ta nalim, tërtë, a i tha zotit rrujt brezysh se ka bova, a di, teknologjiare, pra është, jem të shku, që kjo është për para të shku, po. Një djallë, a u shurdhum, jo fërtja, po u fshë ajrë dhe ju që i po nga dëzoni, kërkojmë folje, nështë ta pak i kalujnë, me zate urat, po, besoj që, nuk e te pa qëllimet që ja gjithësësi. Një djallë kishë pakalzua të shpia, thotë që dy vjetë jëmë të isua një femë në stemë, thotë letra. Që më shike që u, thotë valojnë për mes poste, thotë tani që ako për jasaj femë në, thotë njeva që e ka morë postiri. Se ja ka shkuje letra, e kishë morë, ja ka po dikuj punën, hasëder se, po pëse mos vetirë, apo edhe post ata shka njësë morë, për post Kosovës në edhim, që shë zendja 5.000, 6.000 euro rogat, aty jënë do farë, aty është një bastion i quditëshu, mishalla vjena i forës politike edhe shkonë. Najnolë, krejt telat edhe zgjat djelë tri, krejt poj aty ti shkollume se të dhenë aty ku mëritojnë. Jo, ka 50 mjera, mërë burë, 50 mjera jo. Po ka 50, ta kem një ushqim, një rrugë, një standart shkurt, jo standarde me 50 mjera, e 6 mjera, e gratë në puna, e thmin jashtu i shkollue, a dikush nuk kuka asë 150 euro, dhe që ato që i merë, ja ja shtynë, ja ja merë usti, ja ja merë pusti, ja ja merë trusti. A, po mërë, me kanë trusë bëllë, e atë e prova. E që kemë edhe një patëm gjithu, se musë po në harcitem. Bobe djallë në zanot perfekt, zanot mirë, hajna. Hajna të klasë morë. Dalin në natë, natën, e shkojnë e ti vjedhën një kopet dele. Në mund 3-4 copa dhe një vjedhën. I vjedhën edhe vini binë mrena gëzohën, qohën djallin saba, kur shkon i këshyrë, peshe një thi mrena, derë, një derë. Po, derë, thi. Kë, ku që në paska kumë, e qëkon të bobë, a dhe bobë, qobu,
thot pasha zotën, thot dhatë ishin tona, po taksirat, qa, thot ishe edhe një thinë mi destyne, një derë. Thot tani qa, thot po haram, thot psa këtu është janë haram si vedhë ma, e pra kështu është qeveria jonë, e ta vjedhë, thium, ta vjedhë, delmen, ta vjedhë, doshin, vjedha, pongat, le pa qëra pa. A ngujmë edhe në e kumë. Pa ngujmë edhe në e kumë. Ngujmë edhe në e kumë. Ajde për harë Gjyte kushin Rojnë
Oh, the boss is gonna get some of it.
Nas falënderit shumë, shumë falënderit edhe një herë pra grupi folklorik, pra malësoret nga Pakashtica. Kërpimet, kur se kemi thonë kërpime, për pora se se dishë me thëshëm përkime. Përkë, a, kër, a kërpime, po, të në Pakashtica, po, a, po, po. E, na një, kem një dit një fargazmeni aty, dha një shok një vojze, fejoje, ta në hadë në thiri, që aty jo ka la blak, që anë, ishku një pushtetar, kravat, kërë, teshat mira, kërë, atjerë, 3-40 mjera firma të na umët, edhe pesu lë mënja zhok, tha që shtu i vje more, tha që 20 vjetë na hëngë, na vronë, na mëtën tash, ju, që 20 vjetë na hëngë, na ripë, e vala, shkurt, hopë, të azi tha ploku i pas, si ku ljoti. E di që thaj, tha, kështu tha, mua tha, po të bëj bejën, qka duesh, nuk më ka një mua me bo këtë pasuni, kur kush. Kushin sa një zotit, a i boni bejë. Tha, për bejë zotit e pasha fmine, qa këm tha, krejt vje dhe këm vetë. Se këm tha, se këm shti bëm një mua. Haja zhoko, tha, eo halal të këm tha, zhoko, tha, veç je pranohë. Isho Allah, e ora, be, kur ka thonaj, tha, po kërset aga. Isho Allah, nuk të vjetu dera, kjo aga. Dhe vëllohi të ke lonëra. Po është vëzutë. Vëllohi ta po është vëzutë, gjurë. Knuësi me knuë ka erë te për jasesin holku një lukë zëjtë të taj delë për masit. Po, e, përës për mas, e vëllohi nonet, po. Shkon një unit e mjeku, së mund pa qefa, i veshën mirë, po diko, diska, se di, thëtë të kontrolloj vetën, pa mëro pandemusi, se tash e këna nëzitë emnin, pe pandemie, pandemus. Po. Edhe kë pacienti urgent duhet, për e thëtë shoku doktorit, thëtë duhet shpejt edhe urgent thëtë me bo operacion. Pse për e qa ko së fardhim, thëtë a, kjo është shumë gjendet kese. Qa ko, thëtë pas ka pare. Mo? Po është razion, qka, po, thëtë rëzëne. Po i në kësi për masik edhe, e valla, di ku gjonë, se s'ko njëri që së pa. Pa një farë. Pa diska, po pa, po e razion, po. Është gjasyte. Njoni pas ka pa thonë, tha, e falenderojmë, tha, Ministrin e Bujqësis. Se ja këna panis, kumpira, vë thëjshun patate. Po, po. Patate. Tha, pse pe falenderojmë, tha, tash ju thëjmë kumpira, se ordë, Ministri Bujqësis Sërb. A e thotë, kumpiri. A di, kështu si pe këtu e tutje, do të me thirë kumpira. Nuk e ka posë. Pa, shrazojt, e qështu, e? E te prova? Jo, heq. Një tha, bëjke lafe, bëjke lafe. Dhe lajle burra, e te prova. E te prova, dikur tha, sa tje një i mesëm, tha, pa, që që shokjo e te prova? Kur të zhuesh një shaj me 500 fishek, një paja cilu t'y benele. A 499, dhe bo, a kia shkoj, shkoj, a një diko, a që ashtu, e musafir, a? Me ke dhe na diko një pa... Unë e po flasë për veti, jo, a, me ja, a, ja, ja. Dhe na diko një kena me cilu. Një dhe ke politikanë të Kosovës kanë probleme, se din që kanë diplomua, dikur shkojnë me që diplomat, e vesin cilin fakultet se se dim. E shkojnë të ngot, e shpia vesin grotët, qysh ku janë ato letrat që e di. Që kom diplomu, që kom diplomu, se pipën e di. As për, adi, se janë lypin, se vje ku ashtë lypin. Normal, normal, pa shra zote, me bo me shkun, s'na jesin në 15 a 20, diplomu më qysh duhet. Normal. Ba, edhe e, edhe të funit e kem, adi një kur bohën dorës marë shqiptare. Dorës marë shqiptore ma shumë ti në kërrik edhe në gusht bohën se sa tëre cikat janë të lira, taj do të më shku në shkollë. A di? Sa tëre i dhonë zërë, aj, në detë që në ka zërë. Gjerë në pushim. E po, në pushim, a di sa të mujnë në gjyshë, ta anë klasë por shkollë të mesma dyte nga trete nga, për fakultet, pak jo në ato, a di, mirë po, ma mirë heret, se dija keni pa do cika, zoja, do, hisë pa të kese po flasë.
i bojnë 45-50 vjetë, thëtë s'ka djarë për muaj. Pas pa ta, unë ne jam, për ca jeti, ti e sa e si t'ka folë zotë, si, edhe atjetërën. Apo mërvesha jo, niku shumë martu meri, sot i ka fmi, ti ka martu, apo mërvesha jo, edhe shkollohet edhe kretë, unë e s'dua këto, se dua ato, se dua këtë familje, për s'farë familje, ku me cu, apo mërvesha e rehinalt, a i shkollë se kësyrë për s'ta, pa syrjen do të me majtë e më këshyrë. Edhe cika, cika më buka 4-50 vjetë, më këshyrë pa syrë kua, me këshyrë shoset, shoset i këshyrë nuset e rejat. Edhe, rejat i këshyrë shoset e saj, a këto, thënë, ka vakt hala. E mirë botë. E te prova? Jo, ba, ja fort, ja. E qështu. Edhe një pekalzoj, edhe, cilën e patëm parë, ja, harrova. A e kon të mjeku sa të rastesht? E, po. Po që ato ma përmenë, po të më se kon... E, shku më këshyrë edhe i fotografuva mushknit. Po. Doktorët, nalu, që a thëm, ty s'ki e mushknijes. Ska? Thët, ves zemër i e thëm, hajë zotit, të rrët, sa duhet, thët, 30 to për ty 50, se adi ves zemër. Po të ves zemër kretë? Patro mushknije. I ka unë të shikot, ja? Bismillah. E qështë, ma shra zot, u knasen edhe këta doktorët. Interesant, more, shumë interesant, ja u qoj zotit, zotit ja u afroj, buken, edhe në spitale, edhe private. Sa të mundet me kryu atje spital, edhe mund kryu e ka privat. Po, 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 ka tjetër mantil, tjetër buzeshje, tjetër cehre, ma mirë, të rëzën, e të cënë, e të preke, e të aty, e ku, e të iskru, e krejtë, e tona, e ne, apo më rëvesh, nëjse, dikush do të... Ade, do është në pyjtë edhe porët, po që me bu. Kryësorja, kryësorja me ne cilue, ku po në dhe. Me dhimte. Mr. Gan, po dërhy pak qytë. Po shlirë, vesur nga. Ga dhe nga, që ke punë e mjekot e mushnive. Po. I kemi post në plakon gjallë, rahmet shpirë të post. Amin një ora, be. Që 2 vjetë e qka. Edhe, fëtet me cilue, në të rafon mushni. Kjo e qënë se kjo konë shëfere dhe... Qashtu. Ka post dhe e krejtë. A i baba u merë me punë, kështu dhe i cilën një shrafë në gjemë këmishtë. A bodel. Që ka që është? A shrafi, po në gjemë këmishtë. Edhe dimën, të të ojtë të mëse heqë këmishtën, po qashtu, po qesë. Edhe pështetët aty, edhe i delën shrafi që ka që më shni. Edhe të ati vladë, vladë. A i gjemë këmë për jashtë? Do të me quhet këto të Prishtinë, të cepas ka të shrafin dhe të këqysh. E zdi që është për re? Kështë parru dhe benzemi që të kërët, me marru. Kërën të shpia. I thua këtina që është të dhe. I që për këmishën bobë. Kërë e këmishën atë shafi, që mund të që kasin këmishën. Ma shra. Qa si këtë të mirë? Oh, zëtë, zëtë. Se kam po, ma shra zëtë. Pra, bu zdashur, që ku zdashur të televizioni. Ma të riutë në Kosovë, pra të vëllapit që përshëndesëm për zëmërsisht. Një falënderim e në kasë shkon për këtë grupë të mrekulluash me pahashtisën pra grupi malësore që sonë të ishin bashkë vësë për juve, pra dhe për neve, Agim Aliu, Raif Aliu, Sokol Aliu, Arsim Alushi, Latif Aliu dhe musafire patëm Saletin Jasharin të tabet heroike të lapashticës. Pra këtu është edhe funi emisionit respekt shumë, miru po shumë në emisionin e radhës, sigurisht se do tjetë një emision pas zxedhive, do tjetë të lumëtur se do të vendosët edhe Siveria në Kosovë e re edhe Ministri i Kosovës i ri. Respekt shumë e kalufshi bukur, si kalun me këta misë dhe shu me pakashticën desa. Edhe përshëndesëm special ty, po edhe stafin e të vëllapit. Respekt shumë. I shala ka punë, sukses, sigurisht, po. Shpresoj që na do të vimë edhe herave tjera, shumë do të kemi dhe një mbrëmje shumë atë mirë. Respekt shumë, miru dhe qofshëm në emisionet e radhës. Natën e mirë, natën e mirë.